Më shumë se 1 milion Amerikan do të mbasin përfitimin nga puna e tyre pas një program federal për emergjenca, s'ka doj ditën e shtunë. Ligjëbërësit dështuan në arritin një marveshje për shtyrjen e kësaj skeme, para se Kongresi i Shtetet Bashkuarat Amerikës të tërhiqin nga pushimet dimërore. Ish presidenti Amerikan George Bush në vitin 2008 prezantoi planin e tij në fillim të recesionit. Në këtë program të papunët marrin një pagesë mujore për rreth 1166 dollarësh për më shumë se 73 javë. Shtëpia e Bardhë deklaroi se këto përfitime kanë mbajtur me miliona amerikanë në varfëri, ndërkohë që shumë republikan janë të mendimit se skema vjetore për 25 miliard dollarësh është shumë e shtrenjtë. Bllokimi vjen vetëm 2 muaj pas debatit për buxhetin e Kongresit, e cila çoi në mbytje të pjesëme të qeverisë. Presidenti amerikan Barack Obama deklaroi se programi i skaduar do të shqyrtohet sërish kur Kongresi të mblidhet në fillim të janarit. Ndihma financiare është projektuar për të ndihmuar qytetarët amerikan që humbën punën e tyre gjatë recesionit dhe ishin në gjendje për të gjetur punë të re gjatë marrjes së përfitimeve shtetërore.